është plotësisht kompetencë komune. Po, komuna duhet ta krijojë infrastrukturën e nevojshme, domethënë edhe të jep tokë në shfrytëzim bizneseve. Për shkak që shumë biznese ferizajose, të cilat janë të njohura në Kosovë, domthonë kanë kërkuar tokë në qytete të ndryshme, për shembull konkretisht në qytetin e Shtimës. Biznese shumë të mëdha tash domthonë kanë domthonë e kanë zhvendosur biznesin e tyre, kanë marrë tokë nga komuna e Shtimës, domthonë komuna e Ferizajit nuk ju ka ofruar tokë për zhvillimin e veprimtarisë së tyre biznesore. Ok, ky është pra theksi kryesor tek ekonomia. LDK-ja me zonjën Halimi, ku do ta keni fokusin nëse qeverisni apo bashkëqeverisni? Gjatë hartimit të programit politik, që do tjetë edhe program qeverisës më vonë, zonja Halimi e ka hartuar programin me grupin e ekspertëve të lëmive të ndryshme, e njëra ndërto është edhe zhvillimi ekonomik. Mi po duhet theksuar se zonja Halimi këtë program e ka hartuar gjithmonë në bashkë bisedim dhe në bashkë veprim me qytetarët të të gjitha pjesëve të Ferizajit. Zhvillimin ekonomik lidhja demokratike e shërë për arsye se dhe ideologjia e profilit ton është e qendrës së djathtë, është zhvillimi përmes investimeve apo subvencionimit të bizneseve të vogla dhe të mesme. Po pak rrë komuna më shumë sektorit privat. Subvencionime, po më tepër përmes sektorit privat, për arsye se sektori privat është ai i cili e bën zhvillimin dhe i cili krijon vendet e punës dhe punësimin e... Tek ekonomia, pushteti aktual, e ka theksu jo rol herë se... Ju si pushtet para prak i keni lënë shumë borxhe. Kështu të paktën e kanë theksuar ata si një problematikë që e kanë gjetur në qeverisin kur e kanë marrë Ferizajin në stak. Nuk qëndron ajo. Kështu të paktën e kanë thënë publikisht. Nuk qëndron ajo, tash do të përgjigjem unë këtë pyetje. Nuk qëndron ajo çfarë e thot zoti Aliu dhe Partia Demokratike që është në pushtet, sepse shifrat dhe numrat të regojnë këtë diçka tjetër. Ishte edhe një pyetje pronë në emision ku ishte në debat ai direkt, ku ju bo pyetje se so borxhe ke trashëgue dhe so po len tash ti mbrapa, borxhe direkte, sepse ai i thot diku 14 milion që i ka borxhe, i ka trashëgu borxhe që nuk janë të vërtet ato, për arsye se ai borxhe... Nuk është e vërtet që i këtë vërtet nga qeverisja sfarqa 14 milion. Jo, nuk është e vërtet, absolut, për arsye se ai e llogarit borxhe edhe kontratat të cilat janë kanën të nënshkruar. Kontratat të cilat janë kanë të nënshkruara me projekte 2 vjeçore, 3 vjeçore, janë të planifikuara, është i planifikuar buxheti, si në kornizën afatmesme buxhetore, ashtu edhe në buxhetin aktual të vitit. Prandaj nuk mund të llogaritet ai borxh publik i cili është për shembull i rregulluar me kornizën afatmesme buxhetore. Nëse kanë ekzistuar 2.400.000, nëse zgavoj borxhin të trashëguara, që i kemi trashëguar edhe na prej tina, a më kupton? Sot zoti Aliu e ka lënë borxhin me mbi 3 milion euro. 4 milion janë. Po, do shta me unë të lirë të borgjët është e vërteta e që po dhe zotri Vrandeusi, sepse, më thonë, ka pas kontratat në nëshkuve, nuk mund që u të bëzhaj, përshkak që zotri Aliu ka shkuat u i ka përëru projektet ndryshme, më thonë dhe ja ka atribu meritat vetës. A i ka qenë dorë, dhe më thonë, 2017-ën, kur ka kandidu, më thonë, që rëpo, po lune, po ka në dojnë milion që të borgjës është puna keqë, po a i ka konkuru me projekte, dretë. E vërteta është ndryshe. Që është e vërtete. Që është e vërtete, më ka pasë në regjë. Po, nga brenda. Atëherë se i përket burgjit për 14 milion. Me të morë mandatin, dhe më tonë bashkëveritja për DK, AK, me që nuk është përfasut si për DK, së përmë bjenë borë ma shumë. Mirë për me të morë mandatin, dhe të bashkëveritja jënë për DK, AK, me njerë është bërë një gjizemi vendit, dhe të thëtë i gjendjes aktuale në cilën gjendën të komuna. Atëherë në bosë gjendës, cilja ka dole, do të tëtë kanë qendën burgje 14 milion euro. Kjo do të tëtë prej këtyre hynë, do të tëtë 10 milion euro burgje direkte, do më thonë me faktura që janë të kontë të pranuara. Gjithashtu, mbi 2 milion euro kemi detyrime kontingjente, të cilat për shembull qeverisja kaluar i ka morë veprim, ndaj veprime arbitrore të tyre, do të tëtë u akumulu burgje në përgjëkota mbi 2 milion euro. Do të thotë, pjesa tjetër është kontratat të cilat janë lidhë edhe pa mbulesë buxhetore.
domthonë memorandume të ndryshme, të cilat edhe janë kanë krijuar domthonë efekt më njashëm dhe u kriju burgji. Po te burgji Recepi Vranovci nuk kanë qenë punë të kryera. Nuk kanë qenë punë të kryera.